Ju përshëndes të gjithëve, rikthehemi drejt për drejt në program, po ndjekim tani të gjitha përgatitjet dhe atmosferën e tifozëve kuqezi dhe jo vetëm në prag të ndeshjes së Shqipërisë me Poloninë. Shqipëria ndodhet në grupin E, një ndeshje e vlefshme për eliminatorët e kampionatit evropian të vitit të ardhshëm. Të përpiqemi tani të marrim edhe njëherë atmosferën me tifozët kuqezi, është kolegu Maksi Rama që do të na ndihmojë edhe njëherë me atmosferën në bulevardin Ndëshmorë të Kombit, aty ku besoj Maksi tani ka filluar dhe lëvizja e tifozëve drejt stadiumit, një pjesë kryesore atyre do ta ndjekin ndeshjen drejt për drejt në stadium. Po, është e vërtet, Lefton, ka nisur një lloj lëvizje, por ne jemi spostuar pak sa më në bulevard, një lloj mënyre për të bërë edhe një lloj panoramimi të përgjithshëm se çfarë po ndodh tashmë në pjesën ku ne ndodhemi, pasi ka vetëm pak moment. Kemi rreth 5 minuta që tashmë është bllokuar edhe pjesa gjysma e bulevardit pra që lidhet nga ura e ish Hotel Dajti që vjen më pas drejt stadiumit Air Albania është bllokuar tashmë nga forcat e policisë siç e shihni. Pra lëvizja e automjeteve janë të vetmet automjete që tashmë janë në këtë bulevard janë ato që po vijnë nga sheshi Nën Tereza janë të fundit, po themi, dhe më pas i gjithë ky blok do të bllokohet ashtu siç ishte njoftuar, edhe pse në fakt ishte njoftuar rreth orës 15:00, por vendimi u mor për të bllokuar në këtë moment që flasim. Gjithashtu ka tifozë të shumë të ishini në planin e këto momente të cilët janë në fakt edhe tifozët polak të cilët në moment që ata mbërrin të kordoni policisë ata spostohen në krahun e djath pra nga pjesa që të qonë nga krahu i piramides në mënyrë që mos ketë po themi një loj bashkimi nëse më të themi kështu pran bulevardit ku ne ndodhemi tani ku tashmë prej orës 14:30 janë tifozët kuqezi që po vijojnë e festojnë por që një pjesë të tyre po levizin gradualisht drejt stadiumit Air Albania pra për të pozicionuar tashmë në vendet e tyre përkatëse për shkak se tashmë të gjithë këta, një pjesë e madhe tyre që cilët ndodhen këtu duke festuar, kanë mundur të sigurojnë një bilet, duhet thënë që kanë ardhur nga vende të ndryshme të Evropës, të trevat shqiptarë, nga diaspora pra dhe e ndjekin skuadrën e tyre të zemrës, kombëtarën shqiptare prej shumë vitesh në çdo vend sipas tyre ku ajo ka luajtur aq më tepër në kryeqytetin e Shqipërisë që përbën një lloj emocioni më të veçantë për ta dhe janë drejtuar pra për ta ndjekur sot pa dallim moshë mund të themi Lefton, pasi kemi edhe shumë fëmijë 3 të cilët kanë ardhur me prindit e tyre për të shijuar atmosferën festive të kombëtarës shqiptare. Natyrisht që kjo është një festë të gjithëve, ka jo vetëm tifoz kuqezi, shumë prej tyre edhe me fëmijët. Këto janë pamjet që po na sjell kolegu Maksi Rama dhe operatori në këto momente një marshim në Mosgaboj i tifozëve nga Polonia, janë rreth 1200 tifoz nga Polonia të cilët kanë mbritur në Tiranë për të ndjekur nga afër këtë ndeshje të kombëtares së tyre. Ndërka që është i blokuar qarkullimi. Po, Maksi, vjojmë të jemi drejt për drejt duke përcjell atmosferën. Tek sa ndalemi tek tifozët polak, në fakt duhet të theksuar se gjatë 24 orëve të fundit ose më saktë prej mbrëmjes së shkuarit deri në këto momente që flasim pritet të mbërrin rreth 9 avion me pra nga Polonia të cilët do të sjellin tifozë të ndryshëm. Sigurisht, jo të gjithë kanë të mundur ashtu siç e theksove dhe ti, janë 1200 të cilët kanë siguruar bileta në bazë të marrëveshjes që është bërë me FSHF-n dhe pjesa tjetër do të ndjekin kombëtarën e tyre po Poloninë në këtë rast do ta ndjekin në ambiente të ndryshme të kryeqytetit dhe duhet thënë që një pjesë e tyre kanë ardhur që prej ditës së dieshme dhe janë pozicionuar nëpër hotelet e kryeqytetit, pra apo edhe në zonën e Durrësit, në mënyrë që sot të ndjekin mes Poloninë, pra në kryeqytetin shqiptar. Zimi i urës pranë ish Hotel Dajtit, pra që është në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ka qytetarë të shumë të cilët priten që të marshojnë nga momenti në moment, sikur se shohim edhe forcat e shtuara të policisë tashmë FNSH-ja apo automjetet e tjera të policisë të cilat tashmë kanë zbarkuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Sikur se gjatë gjithë ditës së sotme nuk e dinë se dëgjohet në transmetim tani, automjetet e policisë kalojnë me altoparlant duke treguar edhe për masat dhe rregullat që duhen zbatuar dhe që nuk duhen thyer pra për gjatë ditës së sotme. Ky automjet që ju shihni në këtë moment është njëri prej tyre me megafon që përcjell rregullat që duhen ndjekur sot në anglisht pra për tifozët polak të cilët kanë bërritur në kryeqytetin shqiptar. Kjo është situata, po themi Lefton, që nga momentin në moment pritet që të nisë, po themi një marshim masiv i tifozëve kuqezi për të drejtuar stadiumit Air Albania.
E ndjekim në fakt dhe po e përcjellim drejt për drejt këtë situatë dhe këtë atmosferë së bashku me masat e shtuara të policisë që kanë në dispozicion të paktën 2000 forca, ndërsa në stadium do të jenë edhe 400 stewardë të angazhuar nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit në mënyrë që gjithçka të shkojë më së miri, mos kemi incidente dhe organizimi të paktën, organizimi teknik i kësaj ndeshjeje mes Shqipërisë dhe Polonisë të jetë perfekt. Ndërkaq, do të rikthehem tek kolegu Maksi Rama, pas pak, ndërsa shkoj me njerë tek kolegu tjetër, Besar Braktaraj, që gjithashtu na ndihmon për të përcjell atmosferën në një tjetër pik aty, pranë stadiumit, ku është pika e parë e kontrollit dhe pika e parë e sigurisë, të themi, për kontrollin e tifozve. Besar, shoh shumë tifoz kësaj here, të cilët janë afruar perimetrit të stadiumit. Lefton, përshëndetje sërish, ndodhem në një pikë kontrolli në afërsi të stadiumit, pranë rrugës e Gjergj Filipi, aty ku ka mbritur edhe grupi i tifozëve plisat, të cilët janë duke u afruar pranë kësaj pikë kontrolli për të hyrë më pas në stadium. Shohim që ka një organizim, një atmosferë të zjartë, e cila është krijuar nga grupi i tifozëve plisat, megjithse mbajnë lëndë pirotehnike, siç duket, ata do t'i mbajnë deri tek pika e kontrollit dhe më pas nuk do të lejojnë që t'i mbajnë pas kalimit të kësaj pike kontrolli. Është një organizim i grupit të tifozëve të cilët kanë marshuar në disa rrugë të kryeqytetit për të ardhur pikërisht në afërsi të pallatit të kongreseve dhe më pas për të marshuar drejt stadiumit Errol Benja. Është një pikë kontrolli që prej orës 17 që është hapur ka vijuar me kontrollin e imtësishëm të tifozëve të cilët kanë hyrë nga kjo pikë kontrolli, ka patur situata të ndryshme, le të themi, punonjësit e policisë i kanë kontrolluar të gjithë qytetarët, të gjithë tifozët që kanë hyrë. Ndërkohë tashmë sigurisht duke qenë se kemi një organizim të grupit të tifozëve, shohim që forcat që qëndrojnë në gatishmëri pozicionohen sigurisht për ndonjë situatë të mundshme që mund të ndodhë, që shpresojmë që sigurisht që nuk do të ndodhë mes punonjësve të policisë dhe grupit të tifozëve. Në fakt, organizimi i tyre duket në një atmosferë të zjartë dhe po vinë drejt pikës së kontrollit për të shkuar më pas në stadium. Në këtë vend, në fakt, prej rreth 60 minutash ka patur disa situata, ka patur edhe nga ata tifozë të cilët nuk ishin të informuar për sendet të cilët nuk lejoheshin dhe sigurisht janë ndaluar nga ana e punonjësve të policisë. Ka patur një komunikim para prak mes efektivëve të policisë dhe grupit të tifozëve për të hyrë sigurisht në mënyrë të organizuar dhe për të lejuar uniformat blu për të kryer kontrollet e nevojshme. Tashmë, siç duket, e shohim që grupi i tifozëve plisat po mbrin në pikën e kontrollit. I shohim në fakt me uniformat e tyre tradicionale, bluzën e zezë ku shkruhet plisat, ndërsa kanë lëshuar këta flakadan dhe tymuse për para se t'i afrojnë pikës e kontrollit. Leti dëgjojmë ndërkaq sepse atmosfera është e zjartë aty. Sigurisht, Lefe. Ule, Shqipëri, Kosovë. Thank you.
të shumë të plisat që janë afruar pranë stadiumit Errol Bain, aty do të luhet edhe ndeshja mes profesorës sonë dhe profesorës Polonisë. Në njërin krahët ekranit keni mundësi të ndiqni një tjetër këngë të atmosferës krijuar nga plisat, një prej lakadanëve të djegur që krijoi atë re të madhe ty me një video e ofruar nga vetë plisat në mediat e tyre sociale. Gjatë e kësa i shikoni këtu në dy kënde, në fakt, me një drejtim është pika kontrollit e policisë, pika tjetër është, pra, kjo video është bërë në mesin e tifozëve, të cilët në mënyrë të organizuar tani po i drejtohen edhe stadiumit Errol Benja, stadiumi cili që prej orës, prej mbi një orë, në fakt, ka hapur dyert dhe po pret në mënyrë të organizuar tifozët për këtë ndeshje të rëndësishme të kontarës sonë me Polonin, e vlefshme për eliminatorët e Europianit 2024. Shoqja atmosfera është ndezur edhe në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kolegu Maksi Rama na ndihmon me atmosferën aty, sepse shoh që në mënyrë të organizuar janë tifozët kuqezi apo do një grup tjetër tifozësh Maksi që po lëviz në mënyrë të organizuar drejt stadiumit Errol Benja. Lefton të përshëndes sërish, tashmë është një grupim tjetër në fakt i stadiumve i kombëtarës shqiptare, pra të cilët tashmë po i drejtojnë stadiumit Errol Benja, janë të shumë. Dhe në fakt, pjesa më madhe e tyre vin nga vushtria Kosovës, pasi në të gjitha bluzat e tyre kanë të shkruar forca vushtri, që do thotë është një grup i tifozëve nga Kosova, të cilët janë drejtuar pra kryeqytetit dhe tashmë po mblidhen dhe po zhvendosen drejt stadiumit Errol Benja, janë të shumtë. Megjithatë, ai çfarë vlen për t'u theksuar në këto momente përpos atmosferës tejet festive, tashmë janë shtuar shumë edhe forcat e policisë, të cilët në fakt ndodhen pas tifozërive përkatës, se pra që shihni në këtë moment pra tifozëve kuqezi, grupimit tifozëve kuqezi, por edhe gjithë tifozëve, po themi shqip folës kudo që ata ndodhen, që sonte kanë ardhur për të bërë tifo për kombëtarën shqiptare, pra tashmë i shihni në këtë moment janë duke u riorganizuar edhe një herë pra këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit për t'u drejtuar më pas sërish stadiumit Errol Benja, ku në fakt që prej momenti që ata janë mbledhur tek kryqëzimi i urës ish Hotel Dajtit, kanë hedhur flakadan të shumë, pra edhe ai tymi që ju përshinit pak më herët, dhe tashmë po një sërish rigrupimi i tyre, pra me thirje të ndryshme për të përkrahur kombëtarën shqiptare, pra gjatë mbrëmjes së sotme. Duhet thënë që është një numër tejet i madh tashmë në bulevardin Dëshmorët e Kombit me tifozërit që bëjnë tifo sonte për skuadrën e Shqipërisë, të cilët tashmë po vinë nga momenti në moment, po të mbushet edhe bulevardi dhe më pas i drejtohen stadiumit Errol Benja për të futur, pra për të ndjekur nga afër edhe ndeshjen e sotme që do të nisë në orën 20:45. Ka forca të shumta policie në këtë moment, megjithatë pjesërisht vijon sërish lëvizja e automjeteve, pjesërisht po themi në bulevardin Dëshmorët e Kombit, siç e shihni në këtë momente, edhe pse ka shpeshherë mbyllje të tij, por ka dhe rihapje, nuk e di nëse kjo është një lloj mase e koordinuar ndoshta nga ana e policisë, pra për gjatë ditës së sotme në mënyrë që mos krijohet edhe ndonjë lloj kaosi në kryeqytet, por tashmë situata vijon e qetë, po themi, dhe tashmë grupimi i tifozëve janë drejtuar stadiumit Errol Benja, pra në këto momente janë të gjithë me bluzat e tyre të shkruajtura forca vushtri, pra ky grupimi që ushini në këto momente, pra kanë ardhur nga janë shqiptarë të Kosovës, të cilët kanë ardhur për të ndjekur kombëtarën shqiptare në mbrëmjen e sotme në stadiumin Errol Benja. Ndërkohë, tifozat kuqezi ende vijojnë dhe festojnë tashmë që prej orës 14:30 të ditës së sotme, dhe një pjesë e tyre ka lëvizur, por një pjesë e madhe e tyre e konsiderueshme vijon ende duke kënduar këngë patriotike, janë të veshur me plisa dhe me simbolet kuqezi, mund të themi, dhe pritet nga momenti në moment që edhe ata ndoshta t'i drejtohen tashmë stadiumit Errol Benja, pasi normale në fakt dhe janë të shumtë ata që kanë mbritur nga trevat nga Kosova në mënyrë të veçantë pasi kanë ndjekur ndeshjen e Kosovës ditën e djeshme, barazimin përballë Zvicrës, janë drejtuar Tiranës për të ndjekur një tjetër kombëtare shqiptare.
ndeshjen midis Shqipërisë dhe Polonisë, edhe njëherë me kolegun Besar Baraktaraj, që na ndihmon me atmosferën aty, pasi ka një numër të jashtëzakonshëm të tifozëve, të paktën 21.000 tifozë do të jenë të pranishëm Besar në shkallët e stadiumit. Tash më shohim që ka një numër më të madh prej tyre që po kalojnë ato pikat e kontrollit të policisë. Zot e cilët po hynë në stadium, sigurisht nga momenti në moment sa vjen duke urritur dhe sa po përfundoj ashtu si që ndoqëm në pamjet e drejt për drejta edhe kalimi dhe kontroli i grupit të tifozërisë plisat e cilët tashmë kanë përcjell një atmosfer ashtu si më herët për para se të kalonin kontrolin e policisë, tashmë janë duke marshuar për në stadiumin Air Albania, aty ku janë duke ofruar një tjetër atmosfer, le të themi, me këngë, me thirrje, me brohoritje të ndryshme në mbështetje të ekipit të kombëtarës shqiptare. Vijon atmosfera e zjartë prej tyre, prej disa minutash tashmë, dhe tashmë janë drejtuar për në stadiumin Air Albania. Nga ana tjetër kemi edhe punonjë edhe tifozë të tjerë të cilët po qëndrojnë për ballë oficerëve të policisë për të kaluar kontrollin, sigurisht një procedurë e cila po ndiqet prej më shumë se 60 minutash, ku ka patur një kontroll ishëm të gjithë qytetarëve që kalojnë në këtë pikë kontrolli, por jo vetëm. Tifozët kuqezi, plisat dhe të tjerë tifozë që kanë mbritur nga tredhat që kanë udhëtuar drejt Tiranës për ndjekur nga afër këtë ndeshje midis Shqipërisë dhe Polonisë e vlefshme për kualifikueset e Europianit vitit 2024. Vjojmë që të përcjellim atmosferën. Ajo është ndezur si në perimetrin e stadiumit, ashtu edhe në bulevardin Dëshmor të Kombit, ku aty ku fillon grumbullimi i tifozve kuqezi, por edhe i grupimeve të tjera të tifozve që ndjekin nga afër të ndeshjet kombëtares. Të gjitha biletat janë të shitura që muaj përpara se kjo ndeshje të mbajë, ndërsa siç na njoftoi më herët kolegu Maxi Rama, janë rreth 8 avion të cilët nga Polonia do të sjellin tifozët për ndeshjen e sotme. 1200 tifozë sipas një marrëveshje mes federatave të futbollit do të ndjekin nga afër ndeshjen e përfaqësuese së tyre përballë Shqipërisë. Shohim këto kontrole të imtësishme të policisë, forca të shtuara, të paktën 2000 forca policie janë të pranishme në terren rrotull stadiumit dhe brenda ti forca të rinia që do të mbajnë nën kontrol tifozët miq dhe të paktën 400 steward, pra punonjës të tjerë ndihmës që do të orientojnë tifozët në shkallët e stadiumit të angazhuar nga Federata Shqiptare e Futbollit. Pas organizimit të finales së konferencë ligë, të themi policia shqiptare, autoritetet, por edhe palët e tjera që merren me organizimin e ndeshjeve kanë fituar më tepër eksperiencë për pritjen e këtyre ndeshjeve që tërheqin një numër të lartë të tifozëve. Rreth 22.000 tifozë janë të pranishëm në stadiumin Air Albania, 22.000 zemra kuqezi që rahin, shkruante pak më parë Federata Shqiptare e Futbollit në rrjetin social X, duke i bërë jehon ndeshjes së sotme dhe interesit jashtëzakonshëm që ka pasur si nga tifozët kuqezi ashtu edhe nga tifozët miq. Kujtojmë që ndeshja do të luhet në orën 20:45 minuta, në orën 20 në televizionin Kombëtar Klan, ekrani më i madh kombëtar, do të filloj edhe emisioni Kuqezi me të ftuar dhe intervista për t'i bërë jehon kësaj ndeshje të rëndësishme. Kujtojmë, është një prej sfidave më të rëndësishme e quajtur një finale edhe nga trajneri Silvinho, i cili edhe në konferencën e fundit të shtypit kërkoi
maksimumin nga lojtarët, nga ekipi ti dhe e rëndësishme për të është që të mos u mbasim. Shqipëria ndodhet në vendin e dytë në grupin eliminator, në grupin kualifikues E. Le të shkojmë sërish me pamje në bulevardin dëshmor të kombit me kolegun Maxi Rama, ndodhet në një tjetër pozicion tani ku i shojmë më mirë këtë grumbull të tifozve që kanë mbritur nga Kosova, Maxi. Lefton, tashmë jemi pozicionuar te kryqëzimi mes kryeministrisë dhe kuvendit të Shqipërisë, aty ku tashmë për disa minutash vjen marshimi i tifozve për kombëtarën shqiptare, ku në fakt janë një prej grupimeve të cilët janë pas krave të mi, tani në këto moment janë grupi i vushtrisë që kanë ardhur nga Kosova, pak më tutje, po ashtu janë edhe tifozat kuqezi, por që kanë një lëvizje të konsiderueshme tashmë. Megjithatë, tifozat të cilët ndodhen në këto momente në plan kanë gjatë gjithë kohës lëvizin disa apo më pas ndalojnë grupohen dhe më pas pra kanë këtë lloj ritmi dinamike të lëvizjes kundrejt stadiumit Air Albania. Gjatë gjithë kohës pas tifozërive përpos efektive të policisë të cilët ndodhen në mes të turmës në një lloj mënyre janë edhe furgonet e FNSH-s dhe automjetet të tjera të policisë të cilët gjatë gjithë kohës pra po shoqërojnë këta tifoz të cilët gjatë gjithë kohës po bëjnë thirrje të ndryshme sa i përket Shqipërisë, Kosovës, pra apo ushtrisë qlirimtare të Kosovës, to janë edhe thirrjet kryesisht që ky grupim po bën në këtë moment edhe gjatë gjithkohës tashmë po lëviz për drejt stadiumit Air Albania. Duhet thënë që prej nisjes së grumbullimit në ditën e sotme në orën 14:30 pranë kullave këtu në kryeqytet, situata ka vijuar kryesisht e qetë, nuk është se ka patur, po themi, asnjë lloj incidenti, edhe pse ka patur, po themi, hedhje flakadanësh tek tu, ato kanë qenë gjithmonë, mund të themi, në kuadrin e festimeve, nuk është se ka patur problematika, megjithatë edhe forcat e emergjencave janë po ashtu në gatishmëri shumë pranë furgonëve të policisë, pra për çdo lloj incidenti të mundshëm nëse do të jetë nevojshme për të ndërhyrë. Megjithatë, fatmirësisht deri në këtë moment që flasim, siç e shihni, situata vijon e qetë, po marshon shkojnë drejt stadiumit me thirrje, me brohoritje të ndryshme për ekipin e zemrës së tyre, për ekipin shqiptar. Natyrisht i shohim në mënyrë të organizuar teksa lëvizin, dikur që i prin turmës, flamujt, flamuri OÇK-s dhe flamuri i grupit Forca në Mosgaboj. Po, është Forca Vushtri, është Forca Vushtri, po. Janë këta tifozë që lëvizin në mënyrë të organizuar paralel me grupet e tjera të tifozëve. Tifozët kuqezi apo plisat i kemi ndjekur më herët teksa i afrohen stadiumit Air Albania.